Mbylljen e shkollave nga e hëna në të mërkurë, aktivistët e qendresës qytetare e shohin si dështim të Ministrisë së Arsimit për të siguruar ngrohje në klasa e për të menaxhuar situatën që sjell moti i ftohtë në institucionet arsimore. Nga Ministria e Arsimit ne nuk presim që të bëjë parashikimin e motit apo të zvendësojë Institutin e Meteorologjisë. Kemi një Ministri Arsimi, ENKAS, për të administruar të gjithë sfidat që dalin përpara. Nëse është ftohtë, sigurisht do duhet kemi ngrose dhe duhet kemi sisteme që ngrojnë klasat. Ne mendojmë që kemi një dështim të menaxhimit të situatës së ngrojes në shkolla, ku në fakt edhe nga raportimet, po edhe në këto 30 vite ne kemi parë që nxënësit e kësaj republike shkojnë në shkollë dhe në klasa me dorashka, marrin mësim me xhupa. Migen Qiraxhi thot se kundër vendimit të Ministrisë së Arsimit janë edhe vetmësuesit, por ata nuk e ngren zërin për këtë shqetësim, pasi druhen largimit nga puna. Dhe ne jemi të trishtuar kur komunikojmë me mësuesit, ata të cilët na kanë arsimuar gjatë rinis tonë dhe në fund të bisedës mbyllet të lutem mos tregoj emrin, të lutem duat mbetem anonim dhe sigurisht që ne jemi në një situatë ku komuniteti që do duhet të mësoj fëmijët dhe komuniteti që sakrifikon më shumë nuk ka mundësin të thot as kanë ftohtë. Shkëputje e fëmijëve, qoftë edhe për 3 ditë nga shkollat, sipas aktivistëve, do të shtonte probleme tek nxënësit, të cilët kanë ende mangësi nga kryerja e mësimit online. Një studim i fundit të UNICEF-it tregonte i këshillonte Maqedonisë që në mbyllje e dytë e klasave do ishte katastrofale. Pra ne nuk kemi në situatën ku kemi lukse apo situata e kurrikulave është e shëndosh, edhe progresi i fëmijëve është e shëndosh brenda klasave dhe kemi luksin që të mbyllemi herë pas here. Sigurisht kur ka emergjenca pranohet, kjo lloj emergjence ne na duket e pa justifikuar. Për të kundërshtuar mbylljen e institucioneve arsimore para universitare, qendresa qytetare ka njoftuar protest ditën e hënë para Ministrisë së Arsimit.